disa këmimeve dhe djesh bërë dhe në provat për lejqimin. Në kam vetëm vetëm disa gjire të vogla këtu dhe më busha e plazit me... Në 15 maj, do jetë përfunduar gjithçka sipas kontratës. Jemi me afate me gjithë në vëllë. Po, gjithë kjo pjesa këtu mbushet me granit. Do bëhet, a? Do bëhet. Pastrohet. Do pastrohet, të vazhdim tani në atë fazë jemi, të mësëm duke pastruar gjithë ka. Ta kanë dimuar shumë kjo pjesë, sepse në ashtuar edhe hapësira publike e plazheve, se gjithë kjo pjesë, aksesor nga bashkia, është fri pa pagesë për publikën. Nuk kontraktohet në një. Ndërkohë që është shtuar, sepse kjo pjesë këtu nuk ka fund. Këtu ka pasur shumë reakcion në fillim, edhe nga qytetarët, jo në vodët plazhin, jo ndërkohë që tashi e shfrytëzojnë të gjithë, edhe është shtuar shumë si përfaqja dhe është bërë publik. Ndërkohë që janë shtuar edhe në shërbime. Situata që ndër e me gjendurimi. Ko si ndodhë njeri me djadë, tani, fillojnë ata i regulojnë ato. Janë dhe ata të krakë, të në kjo si dhe. Janë bilën 120 disha, ndërko që parma janë 22, janë në kravën tjetër, në pjesën e 2. Edhe ndryqimi, janë këso shtullat 138. 6 metroshe, ndërkohë që janë 38 metroshe dhe janë 10 shtylla të mëdha 10 metroshe, që e plotësojnë gjithë kuadrin dhe gjelbërimin dhe ndryqimin e shëditores. Natës në shkon pas zi. Kam filluar që tani qytetarët edhe në pumë e sipër e përdorin për kabluar të bërë shëtitjen e darkës. Kemi porositur, si pas porosis të lejve ato kariget që tham që do t'jen të vishme dhe kush të doj të i marri t'i të zhvendoset mos t'jen statike. Karige me karige. Me përfundimin e veprës, presim që t'i vendosë të vetë. Kitoj shumë të randa në të se ishte kegja jo. Super. Edhe ndihet e gjithë qytetarët kryes problemit me këto zgjerua të tjera. Kanë fituar dhe shumë biznese sepse është rritur shumë vlera e pronës në gjithë të vijën e parë, tash nuk gjen asnjë biznes ku që ta japim me qira apo ta lëshojmë. Mbajnë dhe shërbejnë vetë.